يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين wa salatu wa salamu ala ashrafi al wal mursalin nëbijina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falendrojmë Zotin Gjellëshanëhu që në mundësoj sërish të takohemi në këtë seri ligeratash të begatshme, në këtë muaj të madhë e të begatshme. Takimi jo një radhës, shikues të ndëruar, ka të bëj me temën e moralit në Ramazan. Nëse dhe është ndër efektet e brendshme që duhet të jarri agjeruasi, atëherë morali i mirë është ndër format e jashtme të ti. Përmirësimi i gjendje së brendshme duhet që të reflektoj edhe në përmirësimin e gjendje së jashtme. Andaj, kërkohet që, që agjiru e si gjdo herë të jetë i qetë, modest, stabil dhe i pasë të shpirtërisht. Një dietar e përkufizoi moralin e mirë duke thënë komunikimi i njerëzve me të mirë dhe me e, buzëqeshje, dashuria dhe mëshira ndaj tyre butësia me ta për mbajtja me durim ndaj dëme, dëmeve dhe sprovave të tyre, pastaj me një dhe braktisja e me malsis e përsis në dëshkimit dhe hakmarjes ndaj tyre. Të gjitha këto gjëra që i përmendëm, një janë vepra të rekomanduara fetarisht apo nga ligji islam, të cilat fillimisht janë të dobishme për vepruesin e tyre para se të jenë të dobishme për njerëzit e tjerë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me këtë, e këshilloi njërin nga shokët e tij e Budherrin, Allahu qoftë i kënaqur ndaj tij, duke i thënë: "Frikësoju Allahut kudo që të jesh. Nëse vepron ndonjë vepër të keqe, atëherë pasoje atë me një vepër të mirë dhe ajo do ta azhgjësoj atë." dhe ndaj njerëzve sillu me moral të mirë. Sjellja e njerëzve me moral të mirë nën në vete praktikimin e të gjitha vlerave dhe virtyteve të mira me ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër duke e sqaruar obligueshmërinë e sjelljes së mirë ndaj njerëzve edhe atëherë kur është në favor tonin, edhe atëher kur nuk është në favor tonin, kishte ka thënë se besimtari i cili përzihet me njerëz dhe u bën u përballon, u bën ball dëmeve të tyre, ka shpërblim më të madh se sa besimtari i cili nuk përzihet me njerëzit dhe nuk u bën ball dëmeve dhe sprovave të tyre. Për fat keq disa njerëz në muajin e Ramazanit në vend që ti përmirësojnë sjelljet dhe moralet e tyre, ata nuk shihen vetëm se të hidhruar, të vrajsh, të egër, gjithë një duke e fajësuar agjërimin, agjërimin e tyre. Muaj Ramazanit është projekt konkret i cili regulon gjitha veprime dhe sielje tona të mbrenshme dhe të jashme në nivel individual dhe në nivel kolektiv. E si mos të jetë Ramazani program i till kur ekziston apo mbizotron klima shumë e volitshme për një gjë të tillë prangosja e djajve apo e shejtanëve zbritja e mëshirës mbi agjëruesit shtimi i shumë veprave të mira gjatë këtij muaji e bën apo është ndër faktorët që ndikon shumë në mbjelljen e virtyteve të larta tek njeriu, të cilat ndoshta mund të shoqëror ta shoqërojnë atë edhe një kohë të gjatë pas Ramazanit. Muaji i Ramazanit është muaji i veprave të mira, e ndër veprat më të mira që mund t'i bëj besimtari gjatë këtij muaji është sjellja, përmirësimi i sjelljeve dhe i moraleve të tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith duke e sqaruar këtë gjë ka thënë se mirësia më e madhe është morali i mirë. Morali i mirë është i lidhur ngushtë me devotshmërinë e cila është një prej objektivave kryesore të Ramazanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte shëmbulltyr në këtë aspekt, ishte ai person i cili i mblodhi në veten e tij devotshmërinë dhe moralin e mirë lidhur me devotshmërinë e tij, ai ka thënë në një hadith se un jam njeriu që ja kam frikën më së shumti Allahu xhallashanehu dhe un jam ndër njerëzit më të devotshëm nga ju. Mirë po, edhe pse ishte i dërguar i Allahu sallallahu aleyhi wa sallem në këtë gratë të lartë të dhe shmëris, kjo nuk e pengoi atë që të jetë personi dhe krijesa më edaluar në sielet dhe në moralet e ti. Këtë në e vërteton, Allahu subhanahu wa ta'ala në një citat kuranor në të cilën thotë wa innaka la'ala khuluqin azim vërtet së posedon moral moral të lartë. Nga këtu shihet qartë lidhja në mes të devotshmërisë dhe moralit të mirë. Devotshmëria është përmirësimi apo rregullimi i raporteve mes robit dhe krijuesit të tij ndërsa morali i mirë është rregullimi i raporteve mes njerëzit dhe shoqërisë në të cilën në të cilën jeton. Agjërimi apo muaji i Ramazanit fton apo nxit në plotësimin e të dy këtyre kritereve, në devotshmëri dhe për moral të mirë. Allahu xhaleshanu hu ka thënë, o ju të cilët keni besuar, agjërimi u është bër obligim juve ashtu siç ishte obligim edhe i atyre që ishin para jush në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Ndërsa në lidhje me moralin e mirë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë Nëse dikush prej jush është agjërueshëm, mos të flas fjalë të ndyta dhe as mos ta ngrisë zërin, zërin e tij. Do thotë, ë agjërimi fton edhe nëzit për vlerat të mirat të, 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 moralit. Synimi kryesor, apo prej synimeve kryesor të uh, misionit të pejgamberit sallallahu aleyhi ve ishte regullimi dhe ngritja e moraleve. A e në një hadith të ti ka thënë, one jam dërguar për të plotësuar moralet e larta, nga se dihet që në kohën në të cilën zbriti pejgamberit sallallahu aleyhi ve moralet dhe sjelljet kishin pësuar një rënje të lartë andaj Allahu xhaleshanehu e dërgoi atë për të plotësuar dhe për të ngritur moralet e njerëzve. Pasi që Ramazani është muaji i begatshëm dhe muaji i të gjitha të mirave. Pasi që Kurani, i cili zbriti në këtë muaj të madh të Ramazanit, është libri më fisnik, pasi që zbritësi i këtij libri Allahu xhaleshanehu është më bujari, pasi që ai përmes të cilit zbriti ky libër Xhibrili alayhi salam është meleku më i dalluar. Dhe pasi që ati të cilit ju zbrit ky libër është krijesa më fisnike, atëherë nuk është largmendjes që e gjithë dispozita apo thelbi i dispozitave të islamit është në ngritjen e vlerave të moralit dhe të fis fisnikëris. Profeti sallallahu aleyhi wasallam nuk ftonte në ngritjen e moraleve dhe përmirësimin e sjelljeve vetëm pasi që ishte vet ai praktikues i tyre. Në lidhje me këtë, kur e kishin pytur njëherë gruan e ti ajshin radiallahu anha, se qëfar ishte morali pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, ndërsa aja u përgjegjë se morali, apo i gjithë morali i ti ishte Kur'an. Do të thotë gjdo urdhër që egzistante në Kur'an, a i e zbatante dhe gjdo ndales që i vinte ati në Kur'an, a i e largante dhe e, u, e menjanante atë ndales. Andaj, ë uh, edhe neve nuk na mbet tjetër që të përveç se të ndjekim rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e sidomos në këtë muaj të begatshëm, nëse dëshirojmë që të arrijm plotësimin e imanit ton. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, besimtarët më të plotë dhe më të mirë janë ata të cilët ë uh, posedojnë moral, moral të lartë i nderuar i vëlla dhe e nderuar a motër, nëse me agjerimin tën arrin devotshmërin të e kërkuar dhe arrin përmirësimin e moralit tënd, atëherë dije se ke arritur kënaqësin e Allahu Gjelle dhe ke arrit afërsin me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam ditën e kiametit. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në lidhje me këtë ka thënë më të dashurit të kënë dhe më të aforit ditën e kiametit do të jenë ata të cilët posedojnë moral të lartë dhe më të largët nga unë ditën e kiametit janë ata të cilët kanë moral të ullët dhe janë mendje më dhej. Andaj për fond e lusë Zotin Gjellëshane hu që të na pranoj i badete tona, adhurime tona, agjerimin ton, namazin ton, doat tona, lutje tona, Elusmi Zotin Gjeleshan e hu, që këtë muaj të madhë të Ramazanit ta bëj shkak për përmirësimin e moraleve edhe sjeljeve tona, e kulu kawli hadha, wa sëgfër li, wa lakum innehu hu al-ghafurur rahim.